se si tash vajza e më është shemën, së është fakultet hisë, po mu më rranë nga njënë që jëmë fakultet, do është me shku me këqyra është fakultet. E ola e kom gjithë një djallë ose një vajzë po bashkjetoj, qka është e bashkjetjes, rrinë 4 vjetë me 80 dite në mira e gjënë më të mirë, ose ki e gjënë më të pasën, ku po jetë aja, qëfar fëmi është aja, qëfar familë është aja. Gjënë vajza, gjënë ora 3 natës, ku ki kishë në disko. Qëfar mendimi keni për çiftet të reja që po ndohen, ku është problemi dhe qëfar këshillë ja kishit jep? Jo, për mos mundohë. Si e shuqë? Ma, unë e kështë thonë letrin bashkë, sa ma mirë, ma. E pse po ndodhen që ka të ndodhen? Po ndodhen se ta është që li, po kanë qërë drejtimet e veta. Shtu që jo, unë e kështë anë një propozim, me që sa ma te për le tolerojnë një anë i tjetërin, edhe le të kalojnë sa ma mirë. Apo me ndonë që s'pe tolerojnë në aftushë një anë i tjetërin? Po, dhe dikon jo, po që ma mirë t'jenë bashkë. Apo na të regoni jo që sa vjetë jeni bashkë? A, o, 25. Që sa vjetë jeni bashkë? 25. Ku jeni njoftu ju dy? A jeni njoftu me mëse? Në punë. Në punë? Atëherë. Po. Sa vjetë i keni pasë kur jeni njoftu? Po, kanë që 25 atë gjashtë. Unë e kom pasë 27, kënë 25. Familja, jenë kone pajtimit kur ju jeni njoftu? Si, jesë, si që në kanë, po sa të në se të e marë parasur që ju konë kuha me mësikë? Se më dukë që e vetë e shoqen për të sotit që po bëjë. E qëfar mendimi? Unë për vetë e kom mendimin negativ këta që i bashkjetojnë. Nuk... Si kisha leju kur qysh. Pse? Se për që aja për i bjën dhe i të ndomja. Se sa të rishë me një përsan, qatë sa dënë dikur edhe o rejnë. E kështu, në fillim, dashnia e fillimit, shkën dekëti në fund, kur e kje me zemër edhe e kje me ndirë edhe me pëlqim dy familjeve. E sa djo bjesa, ja, se i pitelerojmë shumë thmit, nuk i këshyrën sa kuat gjenë quni, sa kuat gjenë vajza, gjenë ora 3 natës, ku ki kishë në disko këti, ku ki ati, ku ki ka. A i pajtimit të që po dolin? Unë është jemi pajtimit, unë jemi pajtimit të me dolin dhe në ora 22 që shka qenë gjithmonë. Si një fmi, ose një student, ose një punëtor, a i s'ka punëtor, i s'ka kome në të në ora 22. Po një student i kryen ligjiratat në ora 8, mëramjes, ka 2 orë më nejtë, ndash me shoqen, ndash me shok, ndash me mek, ndash me... është e mjaftushëm, po ti si... Ti fmit e tua, i kishe leju me dollë? Jo, si kom leju e edhe këm kanar fix në ora 10 shpi. Këti këm të edukum, të shkollum, të martum me fmi, me shpi, me këti kanë. E tash ata ndashin me vazhdu të babes, e vazhduin me fmi të vetë. Mos ndashin e të bojnë qëkëtur. Do me thonë, dollja e tepër, dollja e tepër, liria e tepër, liria e tepër, dollja e tepër. Mos respekti, edhe vëllai, më falë që ju jeni gazetarë, veç edhe tutën se kanë, se si se ka tutën, fëmija bënë që ka donë. Ti një fëmi tonën, është e jeri e si e mantu me ende, një fëmi tonën ti, si nuk gjenë kohë, masë mësimi të kohë, shpiti delë kujdesu për të saj, nuk ka të najtë mirë, se ti e dinë që se ke donë. Edukata familjare. Edukata familjare vjen për i prindi të fëmija. Për i prindi vjen, në shkollë mësusja ka 8-5 orë me ta. Dhe të 27 ora, 18, ca për i bjene ka me prind. Mu shoqja ime, unë e kom qenë punë, të dytë kemi qenë, i kemi rritë 5 djenë. Sa të i kom djallin avokat, i kom profesorish e rejat, i kom gjitha. Po e ka ditë shoqja që si mos t'i vjetë djallin në gjimnaz ka qenë në shkollë, si mos t'i vjenë një gjysore, mas e ka vjetë, sa ori kisa të 7. Në ora të jetë duhet me ponë shpi. Në ora të jetë ovanë shpi. Valla më duhet të jetë së kërkonë. Më dole ka kërku edhe ka punë shpi. Kur probleme me ta s'kemi pasë. A përmendan që qitu liria te për të për i bënë edhe në liria, ndoa qiftet? Po, liria te për të ozit. Se që të është vojzë e më është shemun, së është fakultet hisë, po mu më rranë nga njenë që jëmë fakultet, do është me shku me këqyra është fakultet. Ku ke vojzë e në ti, i e dy orës në seminar, shko nëse në ligjirata. Ti më se qërta ato, ku ke e ato, po, ku ke e së dhe pranë, pa dhe ta të lere i sonde, po nesër, mas nesër, e ola e kom gjithë një djallë ose një vajzë po bashkjetoj, qka është e bashkjetjes? Rrinë 4 vjetë me 80 dite në mira e gjënë më të mirë, ose ki e gjënë më të pasën, ku po jetë aja? Qfar fëmi është aja, qfar familë është aja? One për veti se kësha i lejua, se lejaj, sa t'jem gjallë jo, kur t'jem si bujnë që ka duhet. Qfar këshillë jo kësha jepë qifteve? Qifteve jo kësha jepë një këshillë të mirë, let njëftohen, mas forin me zveti. Asë nuk ka nevoj, meren vesh ata me fjallë, që shjo meren e me shoqen time. Shkën qërë nesër, e ki takimin e parë me mu, po dytin, po tretin e ki me familje time. Ose me rëbabën edhe me rënën e babën, ose nanën edhe vlohën, në kënë e kje. Valla, ja sa të smëj, aj, ma shumë t'i bojnë nga qunat. Valla, sa të smëj, s'pomën, ditën e mirë, më sëmë të takim. A jenë fajtore ma shumë djemë të që? Djemë t'jonë. Djemë, po, djemë t'jonë. Qësh nuk
që ka me sinceritet martesën, që nuk e kërkan një takim me prind të mashkullit. Unë në besoj që ashtu tash, nuk e di. Veç, ende së kumënije që i ka thonë një djallë, vajzës bimë i familjen tonë, bisedojnë me te. A të të rjek, vajzët, atë në du më taku se më babi së mblen me dalë, ose mami, ose diçka. Po jo, valla, janë shumë pak të ata që janë edhe nonë edhe prind njëjtë. Janë shumë pak. Ata dijen, edhe në mund është me nxirë ngishtë. Po, unë e kisha propozu, ama një kisha kërku gjithve trive, që fillojnë një jetë, me fillu një jetë përbashkë, që gjonë njëri tjetën që pelqenjë, mësë me të leru me thonë përbashketoj me vite. Se kur njëtë s'ka morë, dhe të një familje e ratume, ose të një dashnin me shiftit, të një vdekje, ja, s'ka shansë. Falënderit shumë. Falënderit shumë. Kalomir, falënderit.